urinări în gemi, dhe Muhamedi aleyhisselam po i shpjegonte njerëzve Islam. Ato ishin shumë të kënaqur me atë që po dëgjonin, po tani jeta nuk jemi në xhenet. Hyn një tip i çuditshëm, më i çuditshëm vështirë se e gjeshen atko. Profeti aleyhisselam duke fol afër mihrabit, mihrab quhet vendi ku falet imami, e bën një veprim të turpshëm, irracional, jashtë logjike, pa kulturë fare. Dhe shokët e profetit aleyhisselam, imagjino sa të kënaqë ishin me atë që po dëgjonin, shohin një ignorant total, një të paditur në maksimum që bën një veprim të turpshëm afër vendit ku faleshin. Dhe për çastin i kapi i natja që i madh sa, ato zakonisht merrshin leje profetit për i veprim, u çun këmbë të tërë, që me mendjen e tyre ta përzeshin, ta shtyrnin, ta goditnin, ta shani që është këtë njëri i të çuditshëm që bën një veprim ka ishtë pa turpshëm brëndën në gjami. Po Muhamedi a.s. i kështë shpalli madhi zotë që Muhamed të kemi dërguar mëshirë për gjithë botën dhe ja jetë tjetër kështë thonë Muhamed t'je në një shkallë të lartë të sjelljes dhe të moralit. I tha ullun, mos u mërzisin, vendin pastrojeni. Edhe e thiri atë person. I tha, e kuptoj që zdin, po zdin më në kulmin e mosdijes, ta ullu rrimene, edhe ullaj. Kur fliste profeti, a i gjys njërin dëgjim, njërin vesh ke profeti, tjetrin syt i shift e këshok të vetë si armiq, se ishin që këto me i qërtu dhe i mbandi i natë. Katastrofë, në vetë e mori veprimin, vetë mbandi i natë. Profeti a.s. si mësus i madh i njerëzis, nuk i binte sy dhe vazhdoj duke shpjegu perlat e mëdha të islamit. Vazhdoj, vazhdoj, vazhdoj dhe ati i ra i nati, me profetin të paktën e shifte me dashuri, i ra jo zemrimi madh, edhe e shifte profetin duke të gjuhë pastaj. Edhe profeti a.s. boni lutje në mbyllis, bisedës. A is, vetë me edukatën s'kishte lidhje. Tha unë dhe themi vjallë. Burat e mëdhejt islamit apër profetit asis vliste, kjo dha unë themi fjallë, pra unë, jam dhe unë këtu. I tha profetit, folër o bizodit, tha unë lutem nuk flas, tha lutu, tha Allahu merhamni wa Muhammeda, wa la terhamni ma'na ehada, tha Zot, mu më shirot parin, Muhammedin dytin, këto tjertë mos më shiros një unin fare, se këto zbëjnë. Po më, po ta shikosh lutjen, ka thonë mu i erë më shiro. Pastaj këte Muhamedin shife vetë, këto tha kur mos i më shiro. Për këto shok dhe vetë se mbante i natin e fillimit. Ishte aq, në këtë botë që arkullojnë gjithë. Duhet me qeni durushëm, i sjellshëm, fundi-fundit me e kalu sepse nuk ja vlen. Të përqendrohet vëmendja sepse jeta është shumë e shtrenjtë. Veprat e mira në presin. Veprat e mira që kënaqin Zotin duhet jenë triumfi jonë. Qërat e vogla që na pengojnë duhet dilit, duhet me shujtë dhe me vazhdu jetën. Profeti a.s. e këshiloj, sa i dha më mëshiro mua dhe Muhamedin mos mëshiro si jonë i për këtyre. Qa bori? Bori një gabim të madhë në Islam. Mëshira Zotit ka përfshirë se cilin sënd. Mëshira Zotit ka përfshirë gjithë shka. Dhe profeti Muhamed a.s. tha jo, o ti i ardhur nga larë, se kështë të bëhë thimë gjatë, tha latë dhe i rahmet Allah, tha mos e bënë këtë gabinë madhë, mos e ngushto mëshirën e Allahut më nushëm. Inë rahmet Allah, wesh i atë kulleshej, tha mëshira e ti ka përfshirë se cinin sëndë. Mëshira e ti është shumë shumë e madhë. Zoti i qofë shumë falë është më mëshirës i mëshirësve. Ka dërgu një fej islam që është feja mëshirës. Ka dërgu një pejgamber që quhet profeti i mëshirës. Ka kërku nga ne, mos ta vjedhim njëri tjetrin. Mos ta shajmë njëri tjetrin. Mos ta ofendojmë njëri tjetrin. Mos t'i prekim në nder, në bashorte, në motër. Njëri tjetrin në nder, nuk do të më i prek. Megjithëse sot është bë motë, po unë po them atë që na mëson i madhi Zot dhe unë flas për Zotët e mendjes. Mos e prek tjetrin në nder. Por mëshiroje, duje, respektoje, se do të zbresi dashuri i njëre nga i madhi Zot,
do të shpresim mëshirë e madhe nga Shëndyshi fuqiplot dhe s'kemi për të psu kështu si psojmë. Që çdo ditë mallkojmë e më keq na vjen nesër mja për ato që s'kan shpirt, mend dhe zemër, se për ne shiqyr Zoti çdo ditë që po vjen është më e mirë se ajo që kaloi. Se vetë zgjedh, po zgjodhet mirën, dita diellit që lind në të nesërmen është më e mirë se ajo që kaloi. Se ti i shtove dhe pes falje, ti i shtove dhe disa vepra të mira, ti e shtove duke e përmend Zotin më shumë, me bereqet të gjend lindja e diellit në ditën që vjen. Po nëse zullum mas zullumi, gënjeshtër mas gënjeshtre, krim mas krimi, vjedhje mas vjedhjes, sharje mas sharjes, prekje në nder mas prekjes në nderit, edhe shivi vetë që nuk bën një lek më.